Presidentja Vjosa Osmani dhe Kryeministri Albin Kurti kanë emëruar sot Agon Bytyqin, zëvendësdrejtor të Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë. I sapo emëruari ka përfunduar Fakultetin Juridik në Universitetin e Prishtinës në vitin 2008, ndërkaq studimet master në fushën e drejtësisë I ka përfunduar në 2012. Një pjesë të studimeve Bytyqi I ka përfunduar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai gjithashtu ka përfunduar provimin e jurisprudencës në 2018. Ka përvojë 11 vjeçare në fushën e sigurisë, si dhe në atë të bashkëpunimit ndërkombëtar.